FBI-a Amerikane dhe Agjencia Sigurisë Kibernetike dhe Infrastrukturës e njohur si CISA kanë publikuar një dokument këshillimi për qeveritë aleate për sigurinë kombëtare. FBI sjell si shembull sulmin kibernetik që Irani kreu ndaj Shqipërisë. Dokumenti nxjerr në pas se hakerat iranian arritën të depërtonin në sistemet e qeverisë shqiptare 14 muaj më parë, duke patur akses të plotë në të gjitha platformat online. Studimi aktorët shtetror iranian kryen operacion kibernetike kundër qeverisë shqiptare tregon se hakerat iranian arritën të ishin në çdo sistem të çdo institucioni përpara se ata të bllokonin në Albania në datën 15 korrik. Dokumenti përshkruan me detaje teknikat, metodat dhe procedurat që u përdorën nga hakerat shtetror iranian deri në korrik të 2022-shit. FBI ka këshilluar aleatët të rishikojnë veprimet dhe të marrin masa shtesë për të shmangur rrezikun. Grupi hakerave iranian publikuan më pas në faqen Homeland Justice informacione të klasifikuara të dhënat e qytetarëve si dhe bllokuan sistemin Teams. Ndër adresat që u hakeruan ishte dhe ajo ish drejtorit të policisë së shtetit Gledis Nano, ku kishte informacione mjaft sensitive. Pas këtyre sulmeve të vazhdueshme, qeveria shqiptare ndërpreu marrëdhënie diplomatike me Iranin, duke dëbuar diplomatët që ndodheshin në Tiranë.